Sot keni dy vajzat mrekullueshme, është Eva dhe Erika. Do më thonë, dy vajzat që janë mrekullueshme, po e tham prap festim, edhe janë bekimi i dashurisë tuaj që ju e keni. Po, tash edhe më herët, nuk ka bekim më të madh se qenën e prind. Është ndjenja më e mirë që mundet një njeri me pas, një njeri gjallë që mundet me pas, është vetëm titulli apo epitetet që ty t'jepët kur të thirë një fëmi. Bab. Këtë rastohen është bab. Bab. Unë njëna si person që kur u qumë më njëzë, jëmë qumë nervës, shumë nervës, tepër nervës. Po sot ka ndryshu ajo punë, se sot mu më mësojnë sikat. Edhe unë qona me di që asë gjysore të gjëmë nuk i kam, unë zgjohem të kënduhet, të fishluhet, të disponimin matë mirë se vjen. Ose Eva, ose Erika, qu, babi, qu. Qu, babi, qu. Edhe më zgjojnë shumë mirë, edhe tash edhe Gresa e kam su këtë fore, nuk më qëmë u Gresa, se e din që qëna keq. Eva, si manekene ka ju. Kjo ishte surpriza e fundit. No, faleminderit, gjëmë. Hello! Dhe sa i ma e mira na jërë dhe e fundit. Kjo i me të lodhë ma. Shko babi rehe kamermanit. Hej, Erika! Shiko e së dashur, kjo është djela. Kjo është surpriza e së djelës për festivin. Pa dyshim që është knatësia ma e madhe kur ato vinë edhe e përshëndetin. Erika, ki mikrofon? Hajde këtë tonë, pak. Hajde këtë tonë. Shrek, do me thonë që kjo është mangupi i familjes. Dërsa, Erika është artistja e familjes, a? Në Eva është artistja, kjo është mangupi. Kjo është menageri, kjo është artistja. Eva, që ke viton, babit? A mund është mi thonë diçka? A e ke po vidot që i kemi qitë? A ka përqyt? Po. E kena pa. E keni pa? Edhe e ke majtë sekretin si ke tregu babit kur gjo, a po? Po. A përshë? Se su m'ke tregu? A kena thonë që me mesmerë dhe tërë nuk ka sekrete? A jeti qysh? M'ke traftu, unë jem shumë kërët me ngurë. Nothing, nothing, nothing. Kërgja, kërgja, kërgja. Falderit shumë, të tim për të... Falderit shumë. Për të intervjis, ka që fantastike dhe shumë emocionale në Djela Vdel. Dhe doja për fund, Eltina e ka dhuratën tjetër, nuk është befasi, është dhuratë, që Eltina ka bo për ty, portretin e tëndë festim. Eltina, falderit shumë për këto angazhim që gjatë gjithë kohës, edhe pse nuk ka pas mundësi në është ta me të po mirë. Festim, a pëshe babin? O, sa bukur! Festim, kjo është piktura për ty që ka bo Eltina. Matë mirë nuk mund është me mbo, se që shdo nga falë zotë, falimderit shumë të trujtë zotë. Eltina, falimderit shumë. E isha la buhësh më e madhe se cësila artiste tjetër në botë. Falimderit. Falimderit shumë, shumë punë e mirë. Baba, për të pëllqenë? Eltina. Apo, për qesëm të dhuma jam, a të dhuma jote? Festim, tu edhe po të falenderoj shumë që ishe pjesës të djeles. Erika, hajde të babi, hajde Hajde, baba, hajde. Kjo ishte surpriza e së djelës, mi së dashën, e du të shemi shumë shpejt në pjesën tjetër të emisionit. Falenderit për vëmendjen. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Kuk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